Përshëndetje, duhet komunikoj dy çështje që u diskutuan sot në Këshillin e Ministrave dhe që lidhen me direkt apo indirekt me veprimtarinë e forcave të armatosura dhe të Ministrisë së Mbrojtjes. Së pari, me qënë se jam në vijim edhe të asaj që sapo lançoi ministri i jashtëm, pra të festës kombëtare të vendosur sot në Këshillin e Ministrave të alfabetit, data 22 nëntor. Nëntori është muaj i festave, bën tre festa kombëtare dhe unë dua të sjell këtu diskutim e bërë sot në mbledhjen e qeverisë lidhur me 80 vjetorin e çlirimit të vendit ton, pra në 29 nëntor 1944, në 2024 bën 80 vite nga kjo ditë çlirimi, një faqe shumë e rëndësishme e historisë son, kur Shqipëria u rështua në kraun e dur të historisë, dhe që pra Shqipëria u rështua në kraun e dur të historisë, dhe kjo na dha ne edhe sot një credo edhe një merit për të kërkuar të jemi pjesë e projektit më fantastik të Europës, që është projekti i Europës Bashkuar, Bashkimit Europian. E kemi merituar edhe e kemi paguar, si më thënë, këtë të drejt edhe historike tashmë, por natyrisht ne jemi tani në segmentin e fundit të andarësimit të Bashkimit Evropian dhe merr akoma më shumë kuptim të kremtojmë 80 vjetorin e kësaj faqe historie ku Shqipëria, siç e thash, ka dhënë kontributin e vet dhe ka paguar një çmim të shtrenjtë me rezistencën e vet, duke mos qenë pasive, por një rezistencë aktive. Kështu që në mbledhjen e ardhshme u diskutua sot dhe u ra dakord, në mbledhjen e ardhshme do të miratojmë ngritjen e komitetit shtetëror për festimet e 80 vjetorit, natyrisht me qënë se nuk do të marrë pjesë vetëm Ministria e Mbrojtjes, por shumë institucione edhe në nivelin vendor do të festohet në gjithë Shqipërinë në mënyrë të ashtu siç duhet. Do të ketë një koordinim patjetër, por aktorët do të jenë të shumtë. Koordinimi do të jetë nga Ministria e Mbrojtjes përmes një komiteti shtetëror që do të ngrihet në mbledhjen e ardhshme. Vendimi tjetër, në fakt vendim që u mor sot në mbledhjen e Këshillit Ministrave, ishte vendimi për të dërguar një mision për 22 ushtarakësh dhe një anije të klasit Iliria në misionin e NATO-s në detin Egje. Është një pjesëmarrje e rëndësishme e jona në kuadrin e kontributeve në operacione dhe misione ndërkombëtare, kryesisht në kuadrin e NATO-s, por edhe të Bashkimit Evropian dhe të Kombeve të Bashkuara. Ju kujtoj që ne jemi aktiv në KFOR, natyrisht është prezenca jonë më e madhe në Kosovë, por jemi prej disa muajsh tashmë pothuajse një viti në Bullgari me një tog. Jemi ofruar për të dërguar një kompani, pra më shumë se 100 ushtarak në Rumani, në kuadrin e forcimit të kuadrit të kraut lindor të NATO-s. Jemi prej 7 vitesh në Letoni, por jemi edhe në Irak, jemi edhe në Egjipt, në Sinaj, jemi edhe në Sudanin e Jugut. Dhe tani shtohet një mision tjetër, pra bëhen rreth 8 misione ku ne marrim pjesë në mënyrë aktive, duke u bërë jo vetëm përfitues të sigurisë nga mbrojtja kolektive e aleancës sonë NATO, por edhe kontribues edhe eksportues të paqes dhe sigurisë. Tronditja e skenës sigurisë edhe ekuilibrave të prishur tashmë mbas duke zënë fill nga sulmi, nga agresioni barbar rus në Ukrainë në shkurt të vitit 2022 ka sjell pasiguri edhe në lëvizjet në dete, navigimin detar, kështu që është e rëndësishme që Shqipëria të bëhet pjesë e përpjekjeve të NATO-s për të krijuar më shumë siguri në lëvizjen detare, që do të thotë kontributi drejt për drejt edhe në lirinë ekonomike dhe në ekonominë e vendeve tona.